Për shëndetje, të video do ju tregoj një dietë, dietë ekstrem. Sepse do shkoj 3 ditë pa ngranë, do e tregoj rezultati në trupin tim, fotot si janë para, si duke mbrapa, edhe do ju jap arsyet pse kjo metod nuk është e rrezikshme, edhe është shumë beneficiale për trupin, edhe për organet, për trurin, për shumë gjëra të ndryshme. Ky diet po të bëhet për kohë shumë të gjatë. Një person e bëri për më shumë se një vit, edhe humbi mbi 100 pound, 150 pound, diçka të tillë, do më thënë 70-80 kile. Edhe ky nuk hangri për një vit edhe nuk pati probleme, vetëmja gjë që bëri është që mori vitamina, gjë që i kërkon trupi, por si që do e bëj unë për 3 ditë, nuk ke nevoj për vitamina, për asë një gjë. Mund të bësh deri në 10 ditë, pa marrë asë një vitamina, asë një gjë, nuk të nevojitet, sepse është kohë shumë e shkurtër që trupi të ketë nevoj për më tepër, për vitamina. Kjo si dietë është shumë e mirë, edhe kam shënuar këtu që mos harroj diçka, por do ju jap 5, jo 6 arsye pse është i mirë si dietë, benefitet që ka. Edhe faktikisht lista është më e gjatë, por unë zgjodha vetëm këto. Po jeni kurioz, shikojeni në Google, do gjeni akoma më shumë arsye. I pari është rregullon nivelin e insulinës, e cila ka të bëjë me sheqerin, e nivelon trupin, do me thënë nivelin e sheqerit edhe këto proceset që kanë bëjnë, do me thënë është dietë shumë i mirë për sidomos diabetikët. Kjo të gjithashtu të rritë shpejtësinë e metabolizmit, e kam zënë në gojë metabolizmin të video që kam bërë në makinë që flasë për dietin. Kjo ta shpejton, në qovë se e keni parë atë video, kam thënë që dhe ju tregoj disa metoda si mund ta shpejtoni metabolizmin. Metabolizmi është sa shpejt i djek trupi kalorit, edhe me kalim në kohës, me moshën, i nga dalsohet, kështu që kjo e shpejton. Kryon një protein që quhet BDNF, kjo është një protein që ndimon neurons në trurin, këto janë qelizat që ndimojnë me komunikimin në tru, kështu që të shpejton trurin, edhe gjithashtu ndimon me sëmundjet Alzheimer që merret në kohën në moshën e madhe më shumë, e cila i shkakton njerëzit të harrojnë, edhe gjithashtu edhe sëmundja Parkinson. Gjithashtu është ndimon edhe me detoksifikimin e trupit. Neve ham ushqime që janë të rritura me ilaçe ose me kimikate, gjëra që e mbrojnë prezervativ. Kështu që kjo ta detoksifikon trupin, ta sjell në gjendje natyrale. Gjithashtu ndimon me njerëzit që kanë probleme me puçra, e pastron lëkurën nga puçrat, ndimon me imunitetin, ndimon me zemrën kundër sëmundjeve, edhe e fundit është që gjatë 3 ditësh stomaku është elastik edhe zvoglohet në mas, edhe kur zvoglohet pas 3 ditësh kur ha ushqim nuk do kesh të njëjtin oreks, mbushesh me ushqim më kollaj, të hiqet uria. Kështu që po ta bësh këta të paktën 2 ditë në javë ose 3 ditë në javë, 2-3 herë në muaj, diçka të tillë, është shumë e mirë. Është një dietë quhet dieti 5-2. Arsyeja pse quhet 5-2 është sepse 5 ditë ha pothuaj çfarë duash, edhe 2 ditë faktikisht është që konsumon 500 kalori ose më pak. Por unë personalisht e kam qikë
të vështirë se kur haj, e kam më kolaj që vetë mos haj se sa të filloj të haj, se pas taj jam i temptuar që të vazhdoj edhe të haj akoma më shumë. Kështu që ose mos hash fare ose konsumosh më pak se 500 kalori 2 ditë në javë. Këtë dietë ka bërë Beyoncé, është këngëtare e famshme amerikane, edhe një humorist i famshëm këtu në Amerikë quhet Jimmy Kimmel. Ka edhe të tjerë, por këta janë publik që e kanë dietën mënyrën e vetë si e ruajnë peshën. Jimmy Kimmel ai ka humbur se di një 40 pound me këtë dietë, edhe për mendimi tim është i mirë, sepse vetëm 2 ditë të sakrifikosh një çik, po 5 ditë të tjera pak e shumë ha çfarë do të qefi. Rregullat e dietit sipas meje, nuk do haj ushqim, kafe, çaj ose langje mund të pish, por jo shumë. Kafen e përdor shumë, kështu që unë e pi, por me tepric, po të shkosh në disa vende këtu në Amerikë, si që janë Starbucks, ti bëjnë kafet me kremë edhe ato, po i pive kafen atil, atëherësh nuk është efektive, sepse ato kanë 500-600 kalori për një kafe. Kështu që kafe të thjesht, qik me qumësht, edhe gjithashtu nuk duhet ju gënjej, do marë plur protein, kjo është që përdorë. Unë e përdorë atë naturalen që nuk ka gjëra të shtuara, është vetëm është plur protein e përzije me ujë, edhe këta duhet përdorë mbas stërvitjes, kjo ka për rreth 100-120 kalori, diçka e tillë. Kështu që disa 2-3 kafe që do pinë ditë, plus këtë proteinën, unë do e kemë më poshtë se rrezik 300-400 kalori në ditë, edhe nuk do haj ushqim fare. Edhe gjithashtu më ka bërë pyetje njëri në Instagram, ka thënë si mundet ti bëj muskulit të barkut. Muskulit të barkut sigurisht që ke nevojë për stërvitje për muskulit të barkut, por akoma më e rëndësishme është që të mbash dietë, duhet të kesh përqindje të ulët të dhjamit. Edhe tani do të tregoj si e kam trupin në këtë moment. Këto ditë kam ngrënë çik shumë se kam dashur ta bëj këtë dietën. Tani jam 182 pound. E peshova vetëm para se të vija këtu. Edhe sa është e cila është 82.5 kg. Unë jam i gjatë, edhe kam shumë muskull, kështu që edhe pse kam çik dhjam nuk më duket shumë në trup, prap duket mirë, por do të thënë do shikoni vet pas 3 ditësh çfarë ndryshimi jashtë. Ja, po ta mbledhësh kështu, kam dhënë çik. I do i bëj ca poza që ti llogaris me videon finale. Kështu që pas 3 ditësh do bëj të njëjtat poza që të shikoni ndryshimin, si është para edhe mbrapa. Është dietë shumë e mirë edhe mendoj se duhet ta provoni.